Në gjykatore u mblodhëm për rastin e të akuzuarit për krime lufte, Slajan Trajković. Por kjo seancë nuk nisi fare punimet. Kjo pasi që avokati i Trajkovićit Dejan Vasić ka pretenduar se nuk është i pajisur me deklaratën e dëshmitarit Mehdi Gashi dhe se nuk është i gatshëm ta marrë në pyetje atë. Por gjyqtari Mentor Bajraktari potencoi se prokuroria Florie Shamolli i kishte pohuar ati se e kishte dorzuar dëshmin e dëshmitarit Gashi. Unë edhe prokurorën e kom këtu në konfirmë me telefon që kom a e ke dorzu deklaratën, për mund dëshë nga... Ja, të kupozva në telefon dhe pitam datë dhe në dosë të vartë e izjeve. Në dhe në dosë, për shka ka në gjatë seansë që jam dorzu Prokuroria Shamolli vazhdoi të insistonte se ia ka dërguar shkresat avokatit, madje dokumentin original ia dorëzoi edhe në seancë. Unë e di që e ke marrë, po ja ka shkruar në mënyrë. Nuk di çka më bën unë këtë avokat. Mëtej, avokati Vasić ka kërkuar të sigurohen edhe disa deklarata të dëshmitarëve që janë dhënë më herët në Unmik, Eulex, Këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut dhe policitë të Kosovës. Prokuroria ka premtuar që do të jep, domethënë deklaratën 2021-2022, se dhe ju keni thënë që do të drejtoni Unmikut. Tri zgjedhje vetë do të thotë. Tre deklarata në mungojnë nga ky dëshmitar. Avokat, vësieni çfarë? Sa përket kërkesës unë. Kështu sa më duhet më ja, si kështu se ti që do të hash të drejtë. Do mos përsëritet çka. Do ne ponavja më vish. Jo, po mos përsëritet më. Kam thonë, sa përket deklaratës. Ne kasëm, çdo se ti që i zgjedhë zonik, i zgjedhë. Ne sigurisht prokuroria. U kolikoj më shumë institucionet, ai kaže i. Ne më vonë kërkesë. Kësëm sojm, shojm sa Ish polici serb Slajan Trajković ulet në bankën e të akuzuarit për krime lufte ndaj popullatës civile. Ndaj tij Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës kishte ngritur akt akuzë më 12 korrek 2023.